Kush ishin sahabët që braktisën kodrën e shigjetarëve në luftën e Uhudit? Një hoxh, pasi e pa gjatë malin e Uhudit, pyeti besimtarët që ishin bashkë me ta. Kush ishin sahabët që braktisën kodrën e shigjetarëve në luftën e Uhudit? Askush nuk u përgjigj. Pyeti sërish, kush ishin sahabët që braktisën kodrën e shigjetarëve? Të pranishmit më në fund u përgjigjën: nuk e dim. Në atë çast, nga goja e tij dolën fjalë që duhet të na dridhin zemrat. Kush ishin sahabët që braktisën kodrën e shigjetarëve? Më besoni që këtë as unë nuk e di. Në fakt, askush nuk e di. Kjo nuk është shkruar dhe nuk është përmendur kurrë në historinë islame. Pavarësisht se në historinë islame shumë gjëra dihen me detajet më të vogla. Biles, as fëmijët e tyre dhe as bashkëshortet e tyre nuk e din se kush ishin ata shigjetar, sepse sahabët këtë nuk ja treguan askujt, e mbajtën të fshehur. Allahu qofti kënaqur me të gjithë ata. Asnjë fjalë nuk ka dalë nga goja e tyre rreth kësaj çështjeje. Biles edhe më vonë, në rastet kur ata patën mosmarrveshje me njëri tjetrin, si në rastin e Xhemelit dhe Sifinit, askush nuk i tha tjetrit: po ti, edhe në Uhud, ishe nga ata që braktisën kodrën. Edhe në atë kohë, nuk e goditën në fytyrë njëri tjetrin me gabimet e tyre. O Zoti i Madh, ç'është ky moral? Ç'është kjo edukat që kanë pasur ata? Ndërsa ne, të cilët nuk humbasim asnjë rast të vogël për të folur kundra njëri tjetrit, e për t'ia hedhur në fytyrë gabimet njëri tjetrit, dhe me pretekstin se nuk e kam qëllimin e keq, thjesht po them atë që është, kemi shumë mësime për të nxjerrë nga kjo ngjarje. Vëlla dhe motër, qëndro larg para gjykimeve dhe larg gjykimit të njerëzve. I vetmi që gjykon është Allahu i madhëruar. Ki frikë Allahun dhe mos hyr në fshehtësitë e zemrës.